Dhe Zelenski thot që nuk do të mjaftohemi vetëm me Kurskun dhe kemi një plan B për të vijuar mëtej. Tani cilat janë opsionet? Plani fitor, Zelenski konsideroi që ka një plan për fitoren ushtarake, por jo vetëm ushtarake, me 4 pika, por përfshi ajo përfshiheshin një pjesë ekonomike, një pjesë diplomatike, kjo ushtarake. Dhe të gjitha këto ai mendon që brenda shtatorit e prezantoi presidentit Biden. Aha. Ku në një jo summit, në mbledhjen e përvitshme që do të jetë NATO-s apo summit, nëse nuk gaboj. Në asamblen e përgjithshme të KB-s në New York. Po, që do jetë pjesëmarrës, do jetë folës dhe atje do të prezantojë për planin me 4 pika të Biden që ai ka thënë plani fitores. Plani fitores për mua është pak futuriste dhe optimiste për zotin Zelenski ta shohin në këtë mënyrë. Nga ana tjetër Rusia tha që në këtë situatë se si e po e përdor perëndimi Ukrainën, nuk shohin se po bëhet gjithçka për ta vazhduar luftën dhe jo për ta pushuar atë, apo për të gjetur një armpushim apo një plan paqe. Nëse ne flasim për këto 4 pika të planit, Sokol, vetëm për të ndalur tek pak momente, rajoni Kurskut, pjesa e parë e planit e kryer, thot Zelenski. Pjesa e dytë, vendi strategjik i Ukrainës në infrastrukturën e sigurisë botërore, dhe këtu me gjas Zelenski do të provojë që ne nuk keqim dorë nga dëshira apo kërkesa jon për qen pjesë e NATO-s. Pjesa e tretë është pjesë e një pakete presioni, pakete fuqishme për të detyruar Rusinë që të jap fund luftës në mënyrë diplomatike, thot Zelenski, dhe e katërta paketa ekonomike që mos mund të sanksionojë. Ekonomike. Butëshëm. Tani, kaq naivi duket Putini Zelenskit duke e njohur. Shiko, Zelenski ka për detyrë që të ngjalli dhe optimizëm, të japi moral ushtarëve të tij, gjeneralëve, atyre që janë në front, popullit vetë që e voton dhe që e ka një president pa diskutueshëm ko lufte, që s'mund diskutohet. Sigurisht duhet të ngjalli pozitivitet dhe aleatëve, të cilët e furnizojnë dhe e mbajnë në këmbë, po sigurisht një paqe që mund të arrijë në 4 pika me të cilat asnjë nga cilat nuk është dakord Rusia, nuk e dim se mund të arrijë, përveç se nëse Ukraina vërtet fiton luftën në terren. Sikurse Zelenski nuk ishte dakord me planin e paqes të Putinit prezantuar gati një muaj më parë. Pra nëse situata në terren do ishte sulme të ishin vërtet të tilla që do trondisnin edhe vetë Rusin, pastaj mund të flitim mbase për një fitore, për një plan bisedimesh për të arritur paqen, po unë mendoj se në atë pikë do ishte edhe më keq. Nëse